Ky vendi që shikoni këtu vërdall quhet sektori 3, nuk e dija njëherë nikon si quhej, por kur kam ardhur me këmbë nga Kjoana këtu, në një nga këto vende këtu që qe bosh, gjeta edhe një dyshek, edhe u futa si shjevura atë çadrën e kampingut mi vete, edhe kam fjet aq bukur, saqë nuk kisha fjet ditë më radh më përpara nuk kisha fjet aq bukur, erdha dhe fjeta këtu. Tani po e gjej në të njëjtin nivel që ka qen, me dele, me qen, me këto ndërtesa gjysëm të rëna, edhe me shi. Fjetur në dyshek. Edhe hidhesh këtu në dyshek, edhe është aq mirë, aq bukur, sa që thash, jam me fat që fjeta në këtë vënde, shlodha kockat sot. Si të qoftë, duhet të ikim. Bemi gati dhe të ikim. Ditë e re, aventurë e re.